Takimet e radhës, kandidati socialist Paftiar Zeqaj i ka bërë me banorët e fshatrave Vithish dhe Velmish. Banorët i kërkuan kandidatit që të bëhet uru reale komunikimi mes pushtetit qendror dhe ati vendor, ndërsa Zeqaj u premtoi se do të jetë pran tyre çdo ditë për t'i dëgjuar e për të zgjidhur problemet. Zgjidhjet në infrastrukturë, zgjidhjet në rrugë, zgjidhjet në kanalizime, zgjidhjet që do të jepet furnizim me ujë, furnizim energji elektrike etj. Etj. Do të shtohet pastaj në favorin tuaj, në favor zonës, edhe programi qeverisë për arsimin, për shëndetësinë, për bujqësinë, për të rinj, për gratë, etj. Etj. Ne po e bëjmë këtë program duke dëgjuar në çdo lagje, duke dëgjuar të gjitha problemet. Të gjitha i kemi të rënditura. Për t'i dhënë zgjidhje në kohën e duhur. Ne do të jemi gjithmonë në kontakt me njëri tjetrin. Prandaj sot do t'i falenderoj për zemërsisht, edhe një herë, edhe për këtë mbështetje të madhe që po na jepni. Shumë faleminderit. Edhe kryetaria e bashkisë Roskovec, Majlinda Bufi, u tha banorve se këto fshatra do të vijojnë të marrin çdo shërbim që ata kanë nevojë. Kjo lloj mënyre, këto reforma që kanë filluar, qoftë në nivelin ekonomik, qoftë në atë infrastrukturor, dal nga dal, dhe gradualisht vinë edhe në këtë vendin tonë, edhe në shtatin tonë. Po ashtu, takimet i përshëndeti dhe kreu i Partisë Socialiste, Maksim Goga, i cili u kërkoi banorve mbështetje në 25 prill. Sot e provojnë në energjit që ka sukses dhe me eksperiencën e krijuar, me përkushtimin që e karakterizon, kërkon votën tuaj në emër të Partisë Socialiste për një mandat 30 vjeç. Gjatë takimeve me banorët, kandidati socialist Paftiar Zeqaj i pesti në listë ka hartuar një listë të nevojave imediate të fshatrave dhe lagjeve, për të cilat të shprehur se do të ndërhyjë që të zgjidhen gjatë muajve të parë të mandatit të tij.